Ndale pak tek Superliga Baku, dje Egnatia fitoi me Erzenin, Egnatia që vion. Ndërkohë këto momente ka nisur Kuksi me Dinamo në Durrësit, Dinamo City-n, ndërkohë luhet Skënderbeu Tirana dhe Teuta Laçi, nesër pasaj është Partizani Vllaznia. Po, në orën 5 është Skënderbeu me Tiranën. Dgjoj, Egnatia tashmë nuk mund të quhet më surprizë, jo, nuk është i bukur. Jo. Egnatia është një realitet shumë i bukur, është kandidate, unë mendoj që do të jetë një tango, pra do të jetë një valle dyshe mes Egnatias dhe Partizanit për titullin kampion, megjithse me këtë formulën e re të gabuar që kanë bërë, nuk i dihet se çfarë mund të ndodhë, sepse katër skuadrat e para do të bëjnë një play-off në fund, e para do të luajë me katrën dhe dyta me tretën, po nga ajo që un kam parë deri tani shikoj si më mirë Egnatian dhe Partizanin, pastaj vjen Tirana, ndërkohë që do të bëhet një luftë shumë e ashpër, për vendin e katërt. Aq i çmendur është kampionat thimi, saqë për shembull të marrim Skënderbeun, Skënderbeu është një pikë më poshtë se vendi i katërt dhe 2 pikë më lart se play-outi për të rënë nga kategoria. Pra ky kampionat është shumë i fortë dhe siç duket dhe do të shikojmë çudira nga më të ndryshme deri në fund kampionatit, sepse e thash, për katërt parat në fund pikët zerohen. Baku, çfarë po ndodh me Dinamo City në Durrësit? E di që të dhëm kur thuhet kështu, po jam totalisht i ftohtë dhe jam totalisht nuk më intereson fare kjo që quhet Dinamo City, sepse unë nuk e di se si mund t'i ndryshojnë, njeriu mund t'i ndryshojë çdo gjë, po njeriu nuk mund t'ia ndryshosh dot emrin dhe sidomos datën e lindjes. Dhe Dinamo, ajo që ti e quan Dinamo City, ajo është e fundit, sepse ata drejtuesit në vend që të preokupoheshin për të bërë një skuadër, kanë hedhur miliona, po do thuash ti milionat e tyre janë. Okej, mua s'm intereson, por e vun gjithë tifozërinë kundër, i ndryshuan datën e themelimit dhe në vend të merreshin me bërjen e ekipit, u morën me ndryshimin e datë lindjes, me ndryshimin e logos, dhe ata kanë mbledhur ca mercenar aty që e kanë mendjen te lekët i kanë garantuara, nuk ka frym. Po spatë frym, kështu që unë pres me padurim, sepse ka disa zëra të besueshëm që Dinamo do të rikthehet Dinamo e Tiranës 1950 në janar, kështu që unë pres me padurim ta shikoj këtë ditë.